fol bre. Pa i në marrë vesh që mu i kalumi u ka një fundit për pagesa. Shkoni për në hamam, shkoni. Ardian, Albuna më thiri dje, edhe më tha, Ardiani po vjen në vënd shpe, edhe s'po flet me neve. Nuk është qashtje që ta kanë ty heq. Heq. Kur ti fillon me mashtru gruan, me mashtru shtetin, e mashtru veten, atëherë unë s'jam mik mo. Unë jam pjesë e luftës. Hajde era, ma në fond. Që sa dit jam të të prit. Veç ujt lutna, po kallzam drejt. Lorta, s'po di a kem bë mirë, a kem gabu që e kem shantazhu. Këta ju në punë, qetësi, buzqesh, edhe mbaj syt hapun. Ardiani e ka hup kontrollen. Ajo është shka për dertë. Na veç duhet me prit kur ka mërzuaj vetë. Po, kam u këthy, edhe kam e majtë shënim çdo hap. Mos më falendera, na jemi bashkë në këtë rrugë. Edhe krejt çka du është me marrë ata që na takon. Edhe milon burrat si Ardiani, pa pushtet. Art nuk jem disponim asni pikë për shtë lojna. Heq sot. A ka nëjherë që je? Ti je gjithë në luftë, me mu, me veten, me krejt botën. Mos provoko se jem ka du me shpërthytash. Sot i kum pas 2 thirrje pej bankës, 2 pej administratës tatimore, plus dikush më ka kërcnu me pare. Ti gjithë viktim, gjithë dikush tjetër është fajtor. Kush t'ka detyru me mrejt, me mashtru, me mi dhon premtimet në errësirë. Ti ma ke upmenen. Ti ke lujt me mund sigur me ka një kukull. Qka drejqit jetu lypti në zyre theme? S'po lypi kur gjo, veç drejtësi edhe pak respekt. Që nja 2000 euro kesh. Sa mos me thonë që të kom la dur thatë. Nesër e ki venin e punës djetër. Ama edhe një herë, nëse vrejt diçka, që jetu kur disë. Qysh po jenë të kështu patrokit? A e din që kjo zyre nuk është publike? Pse i ka shantazhuar Ardianin? A jetë të shpifte, a të ka quna i kosh? Apo të vyna i dranë mu po ma e rëndësishëm? Ardian? A i mirë? Se të shkujt apo s'ma ktheve? Se prita që ke marrë sonte? S'mu isha me najt mo. Deshta me arë me folë. Me najt me ty. Pse po folë kështu? Kush t'ka lodh? A ku m'bona i sanuna? Muj me ik pej krejtve, po jo pej teje. Ti e që m'ke pa kur im ka mas keshti. Dhe në gjendjen teme matron. Dhe kur ka një krejtve që ti ke najt. Po nina si një fmi. Si një burri vogël që s'mun me maru as jetën e vete, le mo jetën e dikuj tjetër. Te edhem prej ku vi unë. Prej shpive pa nxemje. Prej teshave që i kanë la me dorë. Prej bukës që s'na ka dalë për krejt. E tash, ti po më thu që je lodha. Vëshe këto. Kjo jo mon. 10 vjet. Me fustan bardh që nana e ka ble veç që e kish marrë pensionin. Kjo qik, Ardian, u betu që kur s'ka me lyp kur gjo prej burrave. Se burrat e botës ja kishin kthy shpinën nanës saj. Era. Që po bën ti këtu ka qëvarë? E ndjeva që son të ki marrë dhe vetë.
Jam I vetëdijshëm që kom bo gabim që s'kom dit me të mojt lag vetes tam. Derë këtë bote. Që ti biznisi. Unë jam rrit me burra që iken. Babin nuk e kom njoft. I dashur I parë ka ik për jetës tam, pa e ditë ku gabime. Ti e ndryshëm, ma I kujdesshëm, ma I vërtet. Kjo s'është pare. Kjo është garancion për me njësë jetën a dy bashkë, për me njësë që ato frejnë që thash. Këshire për shkuesin bre tresh mode. Ti Lorda gjithmonë me stila. Gente, poet me fjallë të mdhaja. M'duket moti si e marrë me punët e tua. Mirë veç, kur fillon me shiu jetën me sponsor, atëherë lindin do pyetje. Në sens pe kuptoj, kush po mirret me punët e mia? Ata që s'din çka bojnë me jetën e vet? Ti Gent, duhesh më konë me një serial kriminal. Jo me një zyre ndërtimit. Mirë veç, po të paralajmëroj. Se jo çdo lidhje që lind në heshtje përfundon në paqe. E jo çdo burrë që të premtoj yje, din si me të shpëtu kur bie nata. Punë po ecën qysh e din, po kam kujdes me çdo detaj. Po punoj me ato që I kemi bo marrëveshje. S'ka pritje më lartë. Ko po ik. Ardioni po forcohet e po merr frymë të lirë. Ndërsa na jemi në dur në gjepa. Po munona me mbajt shpirtin. Jo mu mbyll në errësirë si ti. E di mirë. Mos haro, unë shoh çdo lëvizje. Mos më zhgënje lart. Unë flas në baj hajgare. Unë keshi. Unë t'jap këshilla. Por ki kujdes, kur unë jam I qetë.